Ky tas fushit për 25 milion dollar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një tas delikat prej porcelani, me diametër në 11 sam, ushit për më shumë se 25 milion dollar në Hong Kong. I përshkruar nga shtëpia e ankandeve sothebys si shumë i rëndësishëm, tasi vjen nga një grup i rallë qeramikash të dekoruara në punëtorit për andorake të Pekinit në shekullin e 18-të. Tasi u prodhua gjatë kohës së perandorit Yongzheng, i cili sundoi Kinën nga viti 1722 deri në 1735. I shitur për 25.3 milion dollar, tasi ka dy dallëndyshe, një pemë kajsie të lulëzuar dhe një shell. Dizajni ka gjithashtu një fragment nga një poezi që mendohet se është porositur nga paraardhësi i dinastisë Ming të Yongzheng, perandori Han.